ne kemi po konflikt që kena me hup edhe një fondacion kaq të madh për një sallë koncertesh e cila ka me dhon frym qytetit. Sa është fondacioni? Fondacioni është 15.4 milion. Edhe që ka me dhon frym të re qytetit. Që na duhet një herë mirë me u kfill, edhe me i pa gjonat marë dhe mirë. Dhe me thonë në qovë se na prap humbim kod duke të bo debatet të tila, se a ka vlerë apo nuk ka vlerë, atëhere unë përmene që kena me hup edhe këto, sepse jemi në limitet e fundit ku neve du të me dhoni përgjigje dhe me bo një vendosje për ato. Sa i përket rëndësisë se një sale koncertale, në zemër qytetit është për fatin e mirë temin, kom pas mundësi me dalë edhe jashtë Europës në kontinentet të ndryshme. Salat koncertale janë zemra qytetit. Teatrot janë zemra qytetit. Unë nuk po kuptoj pse po insistohet kaq shumë me urujt një objekt i cili për mu, gjithmonë për mendimin të amë, nështë apse nuk janë Prishtinas, po gjithsesi nuk ka nëj bukuri ose nuk në nxallë nëj nostalgjit ma dhe përveç nostalgji për ish Jugoslavin.